Përshëndetje të nderuar televizikues të emisionit Kapë ëndrrën, jeni këtu me mua Rudinën. E nisim të hënën mbar nga që të ftuar në ditën e sotme kemi një vajzë shumë simpatike që prezantimin ja lënë në dorë ta bëj ajo vetë siç di në mënyrën e saj më të mirë, por do të flasim për pikturën, për vizatimin, për talentin e saj, mund të themi, mbi të gjitha kulturat e mundshme. Elona, është kënaqësi të kem pjesë e emisionit tim. Është kënaqësi që thonë të jem me ty për këtë emision. Elona, a mund të na prezentohesh më shumë mua dhe publikot? Unë quhem Elona Mumqilla, jam në klasën e 7 dhe mësimet e vijoj në shkollën dituria në Dardani. Elona, a mund të na tregosh, mund të themi, kur fillove të pikturosh, të vizatosh? Unë ku fillu me vizatu që nga mosha e vogël, 5 vjeqare, me kalimin e kohës kër ku fillu me vizatu e me pikturu, u bë pasion jem që unë nuk mujt ma nashkalu. Do me thënë, si fillim ka nisur si pasion, ma ndej është këthyar edhe në profesion, mund të themim. Elona, a ndalemi pak tek shkolla edhe tek lëndët shkollore edhe pastaj dalim tek vizatimi dhe piktura në përgjithësi. A mund të na tregosh më shumë për lëndët që ty të pëlqejnë më shumë edhe që janë të parapëlqyera? Mua lënda që më pëlqen më shumë është arti edhe anglishtja. Do më thënë e një edhe gjuhën angleze? Po. Po për matematikën që ke për të shtuar? Unë matematikën e bëj me dëshirë, por nuk është një ndër lëndët me të preferuar të mija. Do më thënë, anon më shumë tek lëndët shoqërore edhe mund të imi aftësit e tua për artin lidhe nga kjo ana tjetër. Elona, a mund të na tregosh kur ka filluar talentit për pikturën? Do më thënë, mosha që ke filluar për herë të parë të pikturash? Për herë të parë kam filluar në moshë të vogël, si që thash 5 vjeqare. 5 vjeqare, edhe nga atëherë nuk e ndaluar deri më sot. Mbi të gjitha, a është arti i vështirë, sepse ne mund të themi i shohim vetëm pikturat, por kur nuk e dim atë punën që bëhet pas? Po, arti është i vështirë, me qenë se merë shumë kohë, une që bëj vizatimet realistike, vinë shumë kohë me qenë se duhet shumë aftësi një njëri për mi kriju njerëzit, objektet, kafshët e gjëra ndryshme. Në cilën zhandër të vizatimit anon ti më shumë? Anon tek, mund themi, pejsaje, tek portretet, autoportretet? Tek portretet. Tek portretet. Pse tek portretet? Nuk e di, më pëlqen mi vizatu njerëzit. Format e fëtyrës? Po. A ke provuar të vizatosh njerëz të mushuar? Apo vetëm... Vetëm të rinjë. Vetëm të rinjë. Asnjëherë s'kam bërë njerëz të mushuar. Edhe besoj që kur ta kesh rastin të pikturosh njerëz të moshuar, do të vërejnë edhe dhijat dhe rrudhat në fytyrë, mund të themi janë një pjesë shumë e rëndësishme e pikturimit të njerëzve të moshuar si portrete. Po autoportret a ke provuar ndonjëherë? Jo, asnjëherë nuk kam provuar autoportret. Por besoj që do e provosh. Sepse të pikturosh vetën, pa tjetër që duhet një besim shumë i madhë. Sepse në ratë të parë njeri ju pikturon të tjerët, dhe kur vije puna tek vetja, duhet një pun gogja e madhe që të pikturosh vetën. Elona, a mund të na tregosh për mësuesen tënde të artit? Ajo shumë përkrahëse, mund të themi, në gjithë karrierën tënde për pikturën, edhe të ka përkrahur shumë edhe me vizatime. Gjithashtu, pastaj do të flasim edhe për ekspozitën. Po, unë jam shumë falënderuese ndaj mësuesteme, Adelina, që gjithmonë mua më ka jep vullnet që mu rrit më shumë në fushën artistike. Edhe kam dëgjuar dhe kam një informacion që është bërë edhe një ekspozit në shkollën tuaj, dituria, edhe a mund të na tregosh më shumë informacione rreth ekspozitës, si ka qenë, si është bërë, mund të themi, çfarë piktura ke paraqitur aty, sa ka qenë e vështirë të zgjedhësh pikturat? Nuk ka qenë shumë e vështirë, u kanë garë për arti figurativ me 17 shkort. Nuk ka qenë shumë e vështirë. Nuk ka qenë e vështirë, por... Jo, për mua. Për ty jo. Por cilat kanë qenë, mund të themi, piktura që
ke pasur dëshirë t'i paraqetësh, për treta apo peisazhe? Për treta unë kom paraqit Adem Jashorin, cilën jam gëzuar sepse e kom marrë vendin e parë. Të lumt. Edhe a është kjo mirënjohja? Po. Atëherë kemi rastin, ta kemi edhe mirënjohjen, do me thënë ku thuhet për vendin e parë në garën e artit figurativ. Edhe mu themi që është mjaft meritore. Sa gjatë ke shkuar deri sa ke punuar, mund themi, portretin për Adem Jasharin? Ka shkuar rreth 2 orëve gjatë. Por në fund ka qenë e bukur, mund themi, edhe kjo ja ka vlejtor. Edhe mund themi shpërblimi me vendin e parë, ka rritur mund themi vullnetin tënd për të vazhduar para. A mendon artin figurativ si profesionin tënde në të ardhmen, apo mendon që të bësh edhe diçka tjetër paralel? Unë mendoj që me bo ndonjë profesion që lidhet me artin. Që lidhet me artin. Po. Mund themi të shojmë ndoshta dizajnerën në të ardhmen, a do anosh nga kjo ana? Edhe arkitektura lidhet me artin figurativ. A ke pasur që e vogël, mund themi, atë syrin artistik, do më thënë? A kanë vretur prindrit e tu, mund themi, talentin tënd për artin? Kush e ka vretur për herë të parë? Për herë të parë e ka vretur mami jem, kush e këmë ditë me vizatu, edhe andaj më ka mu e motivuar që unë me vazhdu. Dhe të mos ndalosh asnjëherë. Po në shkollë, mund themi, a ke pasur raste të pikturosh ndo një shok apo shoqe të klasës? Jo, asnjëherë nuk kam pasur raste. Por besoj që do e kesh. Edhe sa janë të lumtur ata të kenë Elonën në klasën e tyre, edhe me gjithë sukseset e saj? Janë shumë të lumtur, edhe ata motivojnë me jepin mua vullnet dhe ndihem shumë e gëzuar kur ata i pëlqejnë artet e mia. Edhe mund themi është një ndjenjë shumë e bukur kur të tjerët lavdërojnë punën tënde. Tani kemi rastin të shohim edhe punën e Elonës, edhe pikturat e saj. A mund të na tregosh a janë imagjinat apo i ke improvizuar te? Këto janë imagjinat nga mendja ime, të cilat i kum paraqitur. Edhe besoj që edhe kamera ka rastin të fokusoj. E kemi edhe një punim tjetër. Mjaft interesant edhe të bukur. Edhe sa më lërë të ndimoj, sa mirë është të improvizosh edhe të kryosh, mund të themi? Është mirë që ti të imaginosh në një pikturë e vizatime dhe që ti paraqitesh në letër. Edhe ky rrugëtimi që në përmjet imaginatës edhe pastaj pasimit në letër, mund të themi, është kurreshtar për ty se si do të dali piktura në fond? Po. Është shumë kurreshtar për ty. Unë gjithashtu e kam punuar edhe një portret për ty. Edhe unë jam shumë falenderuese, mund themi, për punën tënde. Edhe do e ruaj me shumë kujdes, nga që mund themi punimet të tilla janë mjaft të vlefshme, edhe emisioni Kape Ëndrrën do e ruaj patjetër, edhe është shumë kënaqësi për mua të shoh veten time të pikturuar nga një talent e sikur ju. Faleminderit shumë. Elona, unë nga ti dua një mesazh për të gjithë të rinjët edhe adoleshentët edhe bashkëmoshatarët e tu që na ndjekin. Unë jam shumë falenderuese që ku mund të mi shpreh mendimet e mia ndaj artit dhe shpresoj që kjo do t'i inspiroj të gjithë që të mos hezistojnë që të ndjekin dhe të shprehin talentin e tyre ndaj vetes. Po ashtu edhe jam shumë krenare ndaj mësuesës time së artit Adelina. Elona, ishte shumë gnaci për mua, kisha pjesë e emisionit tim. Dhe në radhë të parë, mund themi të paraqesnim gjithë punën tënde, nga që ja vlen të paraqitet, edhe talentat të tillë patjetër që meritojnë për kraje, nga që piktura është një talent i lindur, edhe rallë herë fitohet me shumë punë, sepse artist lind bëhesh me shumë punë, por është e vështirë. Kështu që ishte kënaqësit kisha pjesë emisionit tim, edhe gjithashtu besoj që mesazhi yt do të hyjë në punë të gjithë atyre që na ndjekin. Faleminderit. Faleminderit për ju, ishte kënaqësi që isha dhënë me juve. Elona, gjithashtu, a mund të më tregosh nëse arti, a ka qenë talent i lindur për ty, apo i praktikuar me shumë punë?
për mua është kombinim, meqense është natural edhe talent për art, por është edhe praktikuar me shumë punë, meqense duhet shumë përkushtrim që njeriu të përmirësohet, edhe unë mendoj që talenti ta jep fillimin, kurse puna praktikuar ta zgjeron më shumë. Edhe të lumt, edhe besoj edhe unë jam e këti mendimi që është një kombinim, nga që thjesht të kesh një talent dhe të mos punosh për të, është e pamundur, por edhe të mos kesh talent dhe të punosh shumë prapë është e pamundur, kështu që kombinimi i të dyave jep rezultate të mira. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Ju qëndroni me ne sepse gjërat e mira po vinë, bashmiru pafshim nga unë Rudina.